Salam aleikum, fëmijë të dashur. Erdi koha që sërish të takohemi së bashku në minutat e rezervuara për emisionin Oktapode. Ky është emisioni në të cilën fëmijët sjellin gjëra të bukura, ju mësojnë gjëra të reja duke u argëtuar. Si çdo herë tjetër, fëmijët edhe sot do ju sjellin gjëra të bukura, ku besoj se edhe këtë herë do ju pëlqejnë shumë. Kuriozitetet, tregimet, hadithet, poezitë, si dhe suret, janë pjesë të cilat nuk do mungojnë asë në këtë epizod. Atëherë, na ndiqni edhe këtëherë. Selam aleikum, Hafsa. Aleikum, selam, Anesa. Hafsa, si e sot? Mirë, elhamdulillah, po te? Edhe unë jam shumë mirë. Hafsa, do na tregoj se me çfarë poezie do na shoqërosh sot? Për sot kam përgjithur të shkrua një poezi për fluturën. Shumë bukur, po, pse ke zgjedhur të shkruash për fluturën? Pas që flutura është një insekt shumë i bukur që të gjithë e dojnë, sidomos vajzat. Shumë bukur, po, ty çka të pëlqen më së shumti te flutura? Më së shumti më pëlqejnë krahët e saj, pra me ngjyra të ndryshme dhe me dekore të bukura. Shumë bukur, po, ke shkruar edhe në poezinë tënde për krahët e saj, për të bukuritë e saj, apo ke përshkruar diçka tjetër në lidhje me fluturat? Në fluturë, për fluturën në fakt kam përshkruar se i ka krahët si të shkruar, pra është krah shkruar, është shumë e bukur, ka një fustan me ngjyra, pra kam përshkruar bukurinë e saj. Që ta kuptoj më mirë, do na lexosh poezinë tënde? Patjetër. Flutura. Engjëllush e brisht, e dashur flutër, po të them sinqeresht, je shumë e bukur. Fustani me ngjyra është madhështor. Ty të qesh fytyra, je si nusa më kuror. Dukja jote fantazan, ngjyrat me nuansa fantazi. Sigurisht e inspiran kreatorin të bëjrisi. Mbasi jam femër, jam dhe kurështore, por më vret në zemër se zdi të flasë është fare. Zonjushës krah shkruar, unë gëzohem për ty, që ta dha Allahu tër këtë bukuri. Të falenderoj shumë, Hafsa, ishte një poezi mjaft e bukur, në të kishe përshkruar të gjitha bukuritë e fluturës dhe gjërat e mrekullueshme që ka ajo. Po si arrin flutura deri tek krahët e saj dhe bukurinë që e ka? Në fillim, flutra është një krem që mendoj se nuk ju pëlqen të gjithve, por pasaj asaj i dalin krahët dhe dal një flutur shumë e bukur me shumë ngjyra. Po të pëlqen kombinimi i krahëve tek do thotë ngjyra tek krahët e fluturave? Po sigurisht, krahët e fluturës, pra që janë krah të dytë të njëjtë, pra simetrik, kanë shumë ngjyra të bukura dhe kjo është një nga arsyet që mua më pëlqejnë më së shumti fluturat. Shumë bukur, Hafsa, po e di ti se ku ndodhen më së shpeshti fluturat? Fluturat më së shpeshti ndodhen në përlulje, pra varësisht nga lulja dallohen edhe ngjyrat e fluturës. Shumë bukur, Hafsa, të falenderoj shumë për këtë poezi kaq të bukur si dhe këto fjalë të mrekullueshme që na solle për fluturën. Tani si çdo herë tjetër të shikojmë se çfarë na sjell rubrika e radhës deri në takim në radhë. Selam aleikum. Aleikum selam. Selam aleikum, Muhammed. Aleikum selam, Anisa. Muhammed, si po kalon sot? Shumë mirë, elhamdulillah. Muhammed, ke mësuar ndo një sure të reje sot? Jo. A tëra do në lezësh sot ndo një sure tjetër? Po. Cilën sure do lezësh sot? Do lezëj surën Beled. Shumë bukur, e ke mësuar këtë sure përmendesh? Po, e kam mësuar. Shumë bukur, do fillosh të në lezësh? Po, me njëherë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلكتمها العقبة
وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسقبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. Mashallah, Muhammad, Allah të shpërblet për këtë lexim kaq të bukur. Muhammad, ke pasur vështirësi gjatë mësimit të kësaj sure? Jo, nuk kam pasur. Po ku e ke mësuar këtë sure? Ke mësuar duke lexuar apo duke dëgjuar dikënd? Duke lexuar. Është mënyrë më e lehtë për ty ta mësosh duke lexuar? Po, është. Si e mëson ti surën? E lexon disa herë apo në një mënyrë tjetër? E lexoj disa herë dhe pastaj e mësoj përmend. Shumë bukur, Muhammad. Muhammad, nëse dëshirojnë fëmijët të mësojnë një sure, çfarë ju thua atyre? Ta mësojnë që ta përsërisin më shumë apo ta mësojnë nga Kurani? Ta mësojnë nga Kurani. Shumë bukur, Allah të shpërblift, Muhammad. Në sigurisht do të takohemi me ty edhe herave të tjera. Dirater, assalamu alaikum. Aleikum salam. Selam aleikum, mama. Aleikum selam, Anisa. A marë si po kalon sot? Jam duke kaluar shumë mirë, alhamdulillah, e ti? E thun po kalaj shumë mirë, alhamdulillah. A du na tregosh se ke përgjithur përse ndo një tregim interesant që du na e tregosh? Po si gjithmonë, unë edhe sot e kam përgatitur një tregim i cili titulohet Drejtësia dhe Respekti. Sa bukur, po pse ke përgjithur këtë tregim? Këtë tregim e kam përgjithur sepse një djalë është i treguar i sinqert në prindrit e ti. A do na lexosh tregimin që ta kuptojmë edhe më mirë? Po me kënaqësi. Në një shtëpi jetonin një djalë me prindrit e tij. Në shtëpi ata mbanin edhe një mace. Një ditë një llamb u thye. Nëna mendoi që macja e kishte thyer atë. Familja u ul për të ngrënë drekë. Pas drekë djalushi i tregoi se ëmës se ai se unë kisha thyer vazën e jo macja. A i kërkoj falje që nuk i kishte treguar më herët, sepse nuk kishte dashur ti i shqetëson të prindrit gjatë ngrënjes së drekës. Gjatë drekës, nëna e vlerësoj shumë sinceritetin e të birit dhe kështu ja fali gabimin e bërë. Porosia këti tregimi është se duhet të tregosh gjithmonë të vërtitën dhe të mos gënjesh. Allah të shpërblejt, Amar. Amar, qka me ndonë ti? Cile është kënd duhet të respektojmë dhe të treguemi të sinqirt mësë shumë ti në këtë botë? Sigurisht pas Allahut të Ala dhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam prindrit. Shumë bukur, Amar. A do na tregosh më shumë rreth këti tregimi do të thotë qfar mesajin zërëm nga kë dhe qfar kuptime? Komentimi i këtij tregimi është se ai djali e kishte thyer një vazo, por edhe macja ishte pak ngatrestare dhe ata menduan që macja. Pastaj djali dëshiron të t'i tregonte prindërit, por nuk dëshiron të t'i shqetësonte gjatë ngrënjes së bukës dhe kështu që i kallëzoi pas ngrënjes së bukës. Nëna ishte shumë e kënaqur për veprimin e të birit dhe e fali atë. Shumë bukur, Amar. Po ti fëmije, çfarë i sugjeron në lidhje me këtë tregim, si dhe me mesazhin të cilin e morëm nga kë? Unë fëmije ti sugjeroj që nëse bëjnë dhe një gabim, ose thyen diçka, ti tregojnë prindërit e jo të mbajnë të mshaft. Allah të shpërblejt, Amar, për të fjallë ka shë bukura, si dhe tregimin shumë interesant, dhe mesazhin të cilin e nxorëm nga ky. Të falenderoj edhe një herë shumë. Ne do të shihemi me ty sërish për të mësuar dhe gjëra të reja si dhe tregime të reja interesante. Dirate, assalamu alaikum. Aleikum selam. Selam aleikum, Dea. Aleikum selam, Anisa. Dea, si e sot? Shumë mirë, alhamdulillah. Po te? Edhe unë jam shumë mirë, alhamdulillah. Si po të duket emisioni këta podi? Emisioni këta podi po më pëlqen shumë. Sigurisht kam mësuar edhe shumë poezi të reja, vizatime, hadithe, dekore
të shumë gjëra interesante. Shumë bukur, po ti çfarë do na sjellësh sot dia? Sot kam përgatitur një kuriozitet mjaft interesant për insektet. Shumë bukur, po do fillosh të na tregosh kuriozitetin tënd? Sigurisht. Insektet janë krijesa të Allahut, me një ndërtim shumë të veçantë. Insekti më i vogël në botë është pilivesa. Pilivesa? Po, pilivesa. Pilivesa është një lloj grirëze, e cila nuk i bën vezët në foletë e veta, por i bën në foletë e insekteve të tjera. Pilivesa më e vogël ka hapjen e krahëve prej 0.22 mm. Insekti më i madh në botë ka qenë meganevra. Meganevra është një insekt parahistorik që ka jetuar rreth 250 milion vjet më parë. Insekti më i rëndë në botë është kokforti gjigant, kurse më i gjatë është komnyjori gjigant. Anesa, desha të të tregoj diçka edhe për mushkonjat, sa të shpejta janë ato. Shumë bukur, mund të fillosh dea? Sigurisht. Mushkonjat i lëvizin krahët më shpejt se të gjitha insektet tjera fluturuese në tokë. Shpejtësia e rrahjes së krahëve janë 1000 rrahje për sekond. Mushkonja tërhiqen nga ngjyra blu 2 herë më shumë se nga të gjitha ngjyrat tjera. Anesa, a e diti se sa sy kanë bletët? Bletët kanë 2 sy, si gjithë insektet e tjera. 2 sy? Jo, Anesa, bletët nuk i kanë 2 sy, bletët i kanë 5 sy. 3 sy që gjenden si për kokës të tyre dhe 2 sy më të mëdhenjë për para. Po, për çfarë ju shërbejnë, Dea? Si t'ju shërbejnë për të parë ndoshta më mirë kur ta marrin nektarin. Undi diçka edhe diçka tjetër për bletët. Shumë bukur, mund t'na thuash dea? Ne të gjithë e dim se bletët janë insekte punëtore. E marrin nektarin dhe na sjellin mjaltin. Mjalti është një ushqim shumë i ëmbël dhe i shëndetshëm po ashtu për organizmin ton. Bletët janë të veçuara si insekte edhe tek Allahu, sepse janë të përmendura në Kur'an, tek surja Nahl, tek surja e 16 e Kur'anit. Allahu të shpërblejë dea për këto kuriozitete kaq interesante në lidhje me insektet. Unë shpresoj të takohemi sërish së bashku për të mësuar edhe gjëra të reja nga ti. Deri atëherë, selam aleikum. Aleikum selam. Selam aleikum, Hubeib. Aleikum selam, Anesa. Hubeib, si e sot? Mirë, elhamdulillah, po ti? Edhe unë jam shumë mirë, elhamdulillah. A do na tregosh se çfarë hadithi ke përzgjedhur për sot? Unë për sot kam përzgjedhur hadithin për borxhlijën. A do fillosh të na tregosh hadithin? Po sigurisht. Kushdo që Allahu ta ruaj nga brengat e ditës së gjykimit, le t'ia shtyej afatin e borxhit, e borxhlijut apo t'ia fal borxhin, t'ia fal borxhin të gjithë. U biba të na tregosh se si kupton ti këtë hadith? Unë kuptoj këtë hadith se secili njeri ka nevojë për njëri tjetrin. Shumica njerëzve kanë nevojë për njëri tjetrin dhe borxhet janë të shumta dhe ai i cili merr borxh duhet ta di gjendjen e tij se ai ka nevojë shumë për ato para apo mjete financiare apo diçka tjetër që i ka marrur borxh ose duhet t'ia shlyej afatin ose duhet t'ia shlyej afatin ose t'ia shlyej borxhin fare. Pra, falja e borxhit apo shtyerja e afatit të borxhit është një vepër shumë e mirë? Po, sigurisht. Dhe siç ka edhe në hadith, kush ia shlyen borxhin apo ia shtyen afatin borxhliut, ai Allahu do ta ruaj nga brengat e ditës së gjykimit. Hubeib, a mund të ndihmojmë të tjerët edhe me gjëra të tjera apo vetëm me shtyrjen e borxhit apo shlyerjen e tij? Po, si për shembull ne edhe në qofse jemi edhe në investime apo diçka tjetër, nëse i japim borxh apo i japim falas diçka për dikë që ka nevojë, edhe ajo është një vepër shumë e mirë. Allah të shpërblet, Hubeib, për këtë hadith kaq të bukur si dhe mesazhin të cilin na i dha nga ai. Të falenderoj shumë, selam aleikum. Wa aleikum selam. Selam aleikum, Anesa. Aleikum selam, Suheib. Mirë se erdhe të më vizitosh të këndim. Mirë se të gjitha, Suheib. Pra, si që të edhe të unë jam edhe të këndyt për të mësuar se që vizatim në asjelësat. Do nga të rëgohë se cilë është vizatim i rodhës? Dhe si që përshirit, unë kam përzirë të ju shëqeroj me temën ura,
Pasi që sot kur u zgjova në mëngjes, u zgjova pak më herët dhe më kujtuan ato orat e vjetra dhe më do këtë gjë e interesante për ta bërë si tim. Shumë bukur, a të nga të rëkësh rëndësin se pse ke zgjedhur këtë vizatim? Rëndësia këti vizatimi sidomos në kohët e tashme të rëgën se koha është fjori, pasi që një thënje urë thot deri para zbulimit të orës të gjithë njerëzit kam pasur kohë, për pas zbulim të saj as kush nuk ka kohë. Do me thënë koha është fjori dhe ne duha ta shfrytëzojmë gjithdo minutë dhe gjithdo sekundë të saj në mirësi. Pra vlerën e kohës. Shumë bukur Sueb, a të nga të rëgosh si gjithë dhe tjetër më shumë realizatimet, se si ke arritur gjeri këto, lojën e teknikës. Pa tjetër, në fillim bëra një rreth të madh, do me thënë me vijat e lehta, e më pas bëra dhe një rreth mbi rrethin tjetër, e më pas vazhdova të tja formoj këmbët. Këmbët mund t'i kemi bërë vetëm me si një lloj shkopiju, por mund të jenë edhe më interesante kështu. Dhe më pas kam bërë tre rrath mbi orë, pasi që të regojnë alarmet të cilat ne mund të ilëm, para dite, mes dit dhe pas dite. Shumë bukur, Suheb. A do nga të rëkosh se përshqit se vish, ke filluar të përdorësh ngjyrën e kaltër të kora, përdorën edhe ngjyrat të kjo vizatim? Pa tjetër, me që kanë qenë edhe këto ora në kohët më të vjetra, atër ma më rëmendja se mund të jenë ngjyrat pakës më të zbehta, se zakonisht, por disha edhe të cikë se si që përshjet të kora kam bërë numra të orës me numra romak. Këta numra janë përdoru në kohët më të vjetra, pasi që janë kuptuar më lehtë. Pra, a do fillosh të na spjegosh se do fillosh të ngjyrosësh apo do elëm me kaq vizatimin? Pa tjetër, unë do filloj edhe të ngjyrosi pjesët e tjera. Qëfar ngjyra do përdorësh? Mund të marim për shembull ngjyrën portokalli për të ngjyrosur këmbët. Shumë bukur. Është një ngjyrë goxha delikate, pasi që edhe punimi kërkon në pakës më të punot me më delikatesë. Po, ti shqiet se përdojrë shumë ngjyrat e qiriot, ngjyrat e qiriot dhe thëtë mund të përdorin edhe ngjyrat e tjera rreth vizatimeve. Pa tjetër mund të përdorin çfarë do lloj ngjyrash, por mua më janë dukur më të rëndësishme ngjyrat e qirit, pasi që lëjnë edhe pjesë për hapësira të bardha. Me që në atë kohë nuk ka pasur edhe aq shumë ngjyrë, disa pjesë kanë mbetur të pangjyrosura, e për këtë arsye kanë përzgjedhur edhe këto ngjyra. Të thotë i japim formë dhe t'jepim një farë mënyre gjalleri këti punimi. Cilën pjesë do fillosh të angjyrosësh më pas? Filloj të angjyrosi pjesën e mëse për me. Të të tre rrathë që i ke bërë si për orës? Po. Me që këta rrathë të regojnë alarmëve të cilët ne mund të i bëjmë, atëherë ma mërë mendja se është rast i duhur për t'i angjyrosur. Sueb, shqit se ti nuk e rëndon shumë gjurën, është kjo dhe arsyeja që e cike më herët se po, vetëm një loj gjallëria t'japëm. Edhe t'japëm një loj gjallëria pasi që në kohët e vitra dhe nuk ka pasur atë shumë gjurë dhe orat mund të kenë qenë të jo të tëra të mbulluara me ngjyrë. Sueb, pasi që e gjithë esenca apo e gjithë vepra është ta bëjmë orën, mund të mbushet edhe pjesa e mbetur me ndonjë detaj tjetër? Po, pa tjetër, unë desha ta bëj me ngjyrë të zezë, ta bëj si një lloj hije për orën. Pra, vetë se ora ka mbaruar dhe ti mund të fillosh edhe me pjesën tjetër, pra, falenderoj shumë që ndove këtë vizatim ka shumë bukur me ne, Suheb. Ti besoj se mund të vazhdosh edhe më tej me vizatimin tënd dhe ngjyrosin e ti, ndërsa për orën të falenderoj shumë. Faleminderit edhe ty që erdhe të më vizitosh, por desha t'u alë edhe një mesazh fëmijëve. Sigurisht. Pasi që tema sot më ka qenë ora, atëherë desha t'ju tregoj se koha gjithmonë do të jetë flori dhe do të jetë gjëja më e çmueshme të cilën ne e kemi. Të falenderoj shumë Suheb, selam aleikum. Aleikum selam. Të
Selam aleikum, Anisa. Aleikum selam. Anisa, si po kalon sot? Shumë mirë po kaloj. Po ti Anisa, si po kalon? Edhe unë po kaloj shumë bukur. A do na tregoj se çfarë punimi ke do të realizosh sot? Po sigurisht më kënaqësi. Sot do të zgjedh një punim i cili është i rumbullakët dhe bëhet me 8 letra, po ashtu dhe ndërron formë. Shumë bukur, a do na tregosh materialet e nevojshme sepse po shit se nuk ka shumë. Po. Na nëviten 4 fleta me një ngjyrë dhe 4 fleta me ngjyrën tjetër. Unë kam kombinuar këto dy ngjyra, por kam 4 të verdha dhe 3 të portokallta, por tani do t'ju tregoj fëmijëve se si bëhet kjo. Së pari, ti po shoh se ke marrë një madhësi katrore. Unë kam marrë këtë madhësi, fëmijët mund të marrin më të madhe apo më të vogël, pra si të dëshirojnë. Kjo flet thyet në mes. Pashto, pastaj thyet prap në këto anë. Sepse na në vitën 8 kësë loj. Mund të bëhen edhe vetëm e një ngjyrë, por më bukur dhe do më thënë më dekoruese del me dy ngjyra. Pasi që formuam miksin, tani do të thyem në mes. Pasi që mbaruan fyerjet, këtu na bëtë do me thënë një qander, një pik. Tani do të marim këto dy skoja dhe do t'i bashkojmë me pikën këtu. Ja pra në këtë mënyrë. I morëm skojet dhe i bashkuam në këtë pik. Pastaj kjo mbyllet dhe kjo pika do me thënë këtu shtyhet lartë. Dhe kjo mbyllet. Dhe u formua kjo rezultat. Dhe të të shinjet me rezultate po, sigurisht. Tani u bën 4 me 4. Tani do të marim dhe t'i bashkojmë. Së pari... Në që mënyrë do të bashkojnë, Anisa? Jo me nxetës, për vetëm letra me letra. Së pari e marim letrën me ngjyrë portokall dhe tjetrën me ngjyrë të verdhë. Këtë me ngjyrë të verdhë dhe fusim brenda pasi që këto na kanë formuar, dhe me thënë, dy hapsira e fusim brenda. Dhe këtu i thyem brenda fletës. Kur? Ja, pra. Kështu i thyem brenda. Dhe kjo pastaj ullet poshtë. Pastaj e marim një mëngjyrë të portokallët. Pra ngjyra të ndryshme. Ngjyra her njëra, her tjetra. Këtu është... Ne vazhdojmë procedura një tajnë? Po, sigurisht. Por duhet të kemi kujdes se si të futet, sepse nëse nuk futet mirë, pasi që nuk është me nxjetës, nuk mund të lëvizë. Po nëse prishe gjatë pas bërjes të kësaj? Nëse prishet, do me thënë, mund të bëjmë për sëri, mund të bëjmë për sëri dhe mund të regulohet, por nëse nuk regulohet, dhe të bëjmë me fleta të reja. Mund të përdoret një gjithë sajnë sa pas prisë? Jo, nuk mund të përdoret pasi që kjo do të lëvizë në këtë mënyrë. Faleminderit, Anisa. Nuk ka përse. Anisa, po ti si po kalo në fëmijët e misionit të këta podet? Sigurisht që po kalo i shumë bukur edhe unë po mësoj gjëra të reja nga ta. Dhe gjithë do ditë të më shumë, po më vëlgjejmë punimet e tyre të mrekullueshme. Edhe mua gjithashtu. Dhe besoj se dhe fëmijeve të tjerë do ju pëlqejmë po aq tani. Tani kjo është e fundit. Këtë do e fusim brenda dhe do bëjmë procedurën e njëjtë si që bëmë edhe me të tjerat. Dhe pastaj, kjo, do me thënë me ngjyrë të portokall, të futet brenda të verdhës. Me nga dalë, që të mos të prishim. Tani dhe ta regulojmë, do me thënë, në vende që nuk në kanë kapër, dhe të shtypim pak, që të në kapët më mirë. Dhe ja pra në formua një rumbullak, por e veçanta e këti topja po kësa i gjë të rumbullakët, është se ne nëse lëvizim, do me thënë, në këtë mënyrë,
Na formuet një gjë tjetër, ja pra dhe janë dy ngjyra të mrekullueshme dhe shumë të bukura. Nëse e ngrem në këtë anë, pastaj e merr formën siç e kishte më parë. Ja pra. Do t'ju tregoj edhe një herë fëmijëve. Dhe për atë arsye nuk nevojitet ngjitësi, sepse këto do të lëvizen. Allah të shpërblet tani sa për këtë punim kaq të bukur. Po ashtu që nuk merr edhe shumë mjete për vetë fletave. Sigurisht për vetë fletave. Allah të shpërblet, është edhe mjet argëtues. Në të njëjtën kohë të falenderoj që ishe sot këtu me ne dhe që ndove këtë punim kaq të bukur. Assalamu alaikum. Aleikum selam. Fëmijë të dashur, pas këtij punimi kaq të bukur, si dhe gjërave të tjera të bukura që realizuan sot fëmijët, unë edhe po e përmbyllë misionin që kishim për sot. Deri në takim në radhës. Assalamu alaikum.